rion mirëmëngjes. Mirëmëngjes Esmeralda. Çfarë po ndodh brenda koalicionit qeverisës? Edhe vetë deklaratat të jashtë takimeve i kanë kontradiktore. E vërtet, po tash duket sikur janë në javë të fundi që duhet të zgjidhen mos marveshjet që i kanë partnerët e koalicionit në Kosovë, edhe sa i përket temës si dialogut, por edhe sa i përket një teme tjetër që në publik nuk përmendet nga ta si arsye pse takohen, e që është tema e presidentit. Pra sa i përket kësaj pjesës së dialogut, dim këto kundërshtimet e hapura që kanë ndodhur, sidomos mes kryeministrit Abdullah Hoti dhe kreu të AK-s Ramush Haradinaj, e që kanë të bëjnë edhe me marrëveshjen e 4 shtatorit, e cila u nënshkrua në Washington, dhe për këtë kishte disa nëse mund të themi, dyshime, kritika Haradinaj, por edhe për përfacimin e partisë vetë Haradinajt në tavolinën e Bruxellit. Tash, duket si kur Haradinaj insiston që Selim Selimi, ministri drejtësisë, të cilin vetë ka përmendur disoherë, duhet të jetë i ullur atje kra kryeministrit Abdullah Hoti në bisedime që pëndodhin me Borrell dhe Lajçak. Dhe tema e dytë për cilën flitet në publik më shumë se nga vetë partnerët e koalicionit, por informatat janë që kjo diskutohet edhe brenda koalicionit, është posti i presidentit, i cili është molla e sherit, nëse mund të themi, mes molla e sherit mes koalicionit qeverisës, përshka që nëse nuk e zgjidhin këta vetë fillimisht, bashkë me partnerët të tjerë jashtë, vendi do të shkonte më njëherë në zgjidhje të parakoshme. Erion, një pyetje po e filloj pak tek dialogu dhe pastaj për të arritur tek çështja e presidentit, pra që me sa duket është edhe shkaku i këtyre mosmarrveshjeve të brendshme. Në takimin e parë të liderëve që u zhvillua pa praninë e Zotit Hoti, kur Hoti ishte në Bruxell, vetë Lima i tha që u biseduan për çështjet e dialogut. Vetë Zotja Haradinaj e ka shprehur çështjen e dialogut si një nga problemet, se mënyra se si po zhvillohet, mos prania e përfaqësuesve të tij. Ndërkohë dje, vetë Zoti Lima i tha që dialogu nuk është se ishte çështje e biseduar. Çfarë ka ndodhur që me kryeministrin që ulet në tavolinën e bisedimit nuk e bisedojnë dialogun, ndërsa e bisedojnë me Isa Mustafën që qëndron në Prishtinë? Tash Esmeralda, nëse ju referohemi deklaratave të bëra publikisht, i ke plotësisht drejt. Por personalisht si gazetare tereni, shpesh ato që thua në publik janë krejtësisht e pavërteta asaj që flitet brenda takimit që ndodh me dy herë të mbyllura. Unë besoj dhe në informacionet e pakta që dalin nga këto takime, ka edhe elemente që kjo nuk ka qenë plotësisht e vërtetë çfarë ka deklaruar Limaj, për shkak që temë e diskutimit ka qenë edhe dialogu. Por, ka pas goxha shumë kritika, nëse mund të themi kritika nga analistët, për mos qëndrueshmërinë e koalicionit dhe për këto deklaratat kundërshtuese që po bëhen hapur mes partnerëve të koalicionit, dhe duke qenë, mendoj unë, që po shihet tashmë më qartë në publik që ka kundërshtim, ndoshta partnerët e koalicionit po rezervojnë deklarimet e tyre sa i përket kësaj teme deri në zgjidhjen e saj. Dhe duhet shtojmë që Lima është personi i cili është goxha neutral në këtë mosmarrveshjet, në këtë mosmarrveshjen mes AK-s e LDK-s, pra ai i ka zgjidhur si duket çështjet me kryeministrin Hoti, ka përfaqësimin e tij, ka përfacimin e ti në Bruxelles, ka pas përfacimin e ti në Washington, ka tri pozita mrena qeverisë o Kosovës, dhe duke që nuk ka më shumë ambicje saj përkes edhe postit presidentit, po dhe zgjerimit eventual të koalicionit, pra marje se hisës më të madhe në koalicionit. Ndërsa, saj përket AK-s, pozita është komplet tjetër, përveç që është parti më e madhe, Ramush Haradinaj tash më ka shpalur zyrtarisht nga partia e ti, edhe deklarimin e ti për postin e presidentit, dhe këto ndronë matematika gjithmonë si pas njertëve që komentojnë zhvillimet politike në Kosovë, saj përket marjes hise në qeveri në raport me Limajn dhe Haradinaj. Saj përket postit e presidentit, edhe një pyetje, Erion.
Koalicioni qeverisës nuk i ka votat për të zgjedhur presidentin. Vendimtar është një nga partitë që vjen nga opozita, që me gjas është Partia Demokratike, pasi vetëvendosja e ka përjashtuar çdo lloj mundësie bashkëpunimi në çdo skenar me koalicionin qeverisës. Në këto kushte, Ramusha Radinaj duhet të mbyllë çështjen me votat e PDK-s më shumë se sa brenda koalicionit qeverisës. Ka ndonjë qëndrim nga ana e PDK-s sa i përket kësaj çështje, sepse në shkurt, nëse ngrihet apo jo akt akuz ndaj zotit Thaçi, në shkurt ka zgjedhje për presidentin. Po, sakt. Tash, është kreu i PDK-s Kadri Veseli, i cili është deklaruar para pak ditës së saj për këtë çështje së presidentit. Kur është pyetur se a ka vota për partinë e për kreun e partisë AK-s, ka thënë që PDK nuk jap vot për të tjerët. Pra, nuk ka vot për të tjerët dhe ka përdorur një shprehje që në Kosovë është e famshme, që partia e tij nuk ka karamela për partnerët. Pra, nuk do t'jap asgjë falas nëse nuk do të marrë kurgjo në këthim. E që i bie që PDK-ja do të mund të ishte po ashtu pretendente për postin e presidentit. Këtë e ka shpjeguar pak edhe Isa Mustafa në një intervist, ka thënë që puna e presidentit në një farë forme nuk është që lidhet direkt me lidhjen demokratike në të Kosovës, sa i përket për caktimit e emrit, pa tjetër që caktimi e emrit do të votohet nga LDK dhe varet edhe nga votat e LDK-s. Por, presidenti, nëse mund të themi, varet nga konsenzusi brenda koalicionit, por edhe marveshja eventuale mes PDK-s dhe AK-s. Pse po thëmë PDK-s dhe AK-s? Për shkakun që LDK nuk synon që të marë postin e presidentit, për shkak që ka postin e kryeministrit, Nisma nuk synon të marë post tjetër, dhe nëse koalicioni nuk do të shkoj në zgjedhje, pra do të rinë në pushtet dhe do të zgjedh presidentin me votat e Partisë Demokratike të Kosovës, do të detyruhet në një farë forme që t'i bindet propozimit të PDK-s, mënyrë që të bëhen 80 vota për të zgjedhur presidentin. Për ndryshe, më pas, as koalicioni qeverisës nuk do të mund më të vazhdoj mandatin për shkak që vendi me automatizëm do duhej të shkonte në zgjedhje të parakoshme. Dhe për zgjedhjen e presidentit, duhen 80 vota në raundin e parë, por më pas në raundin e dytë dhe të tretë mund të zgjedhet me 61 vota, por me patjetër duhet të ketë prezencë prej 80 deputetëve në sallën plenare për zgjedhjen e presidentit. Erion, faleminderit shumë. Ditë të mbarë.